Unë e muj me pas një tjetër lloj, edhe pse duke pak si cringe jam tu fol, po me bin me Benitën nina edhe shumë mirë, kurse me Sasën nina mirë, me Shkurtën, Okej. nashta është pak Pra Okej. me Benitën Po, ke alo. diçka më shumë. Shiko, unë po, që po të pyes, nuk po të pyes kot, unë diçka kam parë. A, Por Ani, unë keni- dua ta dëgjoj nga ti. Edhe kallzoj ku shumë si Unë po ju Pra po të pyes, Okej. po të pyes, sepse dua të t'jap Po merr mundësi që ti përgjigje, edhe të Olta. sqarohesh. Po, jo, po, do ja sqarohesh. sqaroj. Jo, po do ja nxjerr unë aty. E kam një Çka thua? afërmitet pak ma shumë si me tjerë banor, edhe fizikisht më pëlqen shumë. Kështu që e tham kështu publikisht. Ah, Gjë nuk ka, tash jemi tu Pra ke një tërheqje fizike me Benitën. Muj me thonë po. Mirë. Atëherë, banor, Më fal, kam dhe një pyetje, më fal. Vetëm një pyetje, më fal. Hajde. Me ato, e. Se e kam, më fal, se unë, duke qenë se kam dhe fëmijë të vegjël, flej pak më herët. Toni ti me kë fle? Vet. Që sa kohë ke, që kur ke filluar të rrish me Benitën? Si ka shku Dolce, mu ka liru një vend. Edhe A, ku s'ke pas vend. Nuk kom pas vend se kur ka shku mentori, se unë ku mujt me flit me Idin, po Idi flen dyqysh kështu, edhe kam pak problem, edhe kum munu me flit me to, po shumë shtirë. Kështu që u liru veni edhe pa ta pashu te Bia, që kaq. Po Bia ç'mendim ka për këtë çështjen e Benitës? Sa qejf kisha ta dëgjoja. Cosa ne pensi della situazione Toni Benita? Unë jam lumtur, I'm happy for Benita and for Tony if they're happy. No, but till one don't point. lie. Prit, prit, till one point. Unë personalisht mendoj se Benita... Loro sanno le cose che hai detto oggi. Po. I'm trying to Ah, explain. okay, vai. Benita me tha shoqa, një shoqa have girl code and when you are like a friend, jo për tjetër vajza, po për one friend, you don't go to the man she likes. She's not, or she is or not bashk with him, does I don't care. And if she had value, valor, like she thinks she is, she was standing the points, femme fatale, but she's not femme fatale. And if they re together bashk, he means they're the same. And he's like her clothes. And Okej, her, na përcen grills and dikush tash. Bijuteri. Katër Ka lek. thonë që Benita, nëse ka, i ka thonë që e ka shok, do të thonë është vetëm shoqni, masanej.